Kam plot dash në urmë, edhe sidomos burat martum. Tash, mu kam su trupi me këtë jetë. Amo kejt fajtore është nona jam, se kjo s'ka dit më më këshilu me më duku që shduhet, po kejt më rapsht mi ka dhonë këshilat. Unë e pranoj, që jam bashkë femën dhe rrugës e madhe. Tung, jam nga Kosova dhe ju them kejt qikave grave mos shani se s'kin nevoj. Unë jam një femër që me vedijet plot dal me burat martum, edhe me plot djem tjere. Tash i kam vesh 24 vjet, jam bash në formën ma të mirë. Po besoni që unë në kur nuk kam faj, pse jam boksi njëri, se plot njerëz mu më kanë shumë i nati, pse unë ju mboj që shto. Amo unë ju më rrit me një nanë që nuk u kam bash e mirë për fëmijët e vetë. Nona e mundo për i babës tem kur unë ju më kam vesh 8 vjet. Edhe baba u dal jashtë. Tani kur dul jashtë na thirrken telefon, e nana kur s'na kalon me fol me to. Neve na shkojshin 2 vjet, e nuk u takoj shumë na herë me babë tonin. E kam edhe një vlo, a i ka 27 vjet. Edha ju hi rrugës t'keqe, veç po pintu t'i farsene, edhe veç rrugëve rrën, kur s'ja nina s'për mua s'nanën. E unë si qik, normal që jo me lidhët ma shumë e nanën, e kur i bo në 16 vjetë, ja nisi më marë me dalë me ta. Ma bëjke, hajte dalën pina kafe qika jeme dhe shumë na i kanë se s'për rrjet në shpinë. E na delshim shpesh, gati qdo ditë, her një kafe, her një kafe. Nona jam në stop rëken telefon atu shkru me bura tjerë. Ta ne vishin të na, në tavolina njëftoj ke nona me zveti. E aj burri e merke dhe naj shok matri, zakonisht rëshim të katërtit bashkë. Ka pos raste ku nona jam thëjke pritëm të qëtu me këtë djallin se unë përshkoj me këtë burri një adyurë për shetitën pak. E ata shkojshin në për motelje. Unë me qëma a djallin park, e anë niske më mputh. Ta ne, mi u thonë drejten edhe unë kisha qef më mputh se lak më isha kur i kështë serialet. Vike nona jam, nja bëjke hë, a keni bu naj sen ju dhe, a i djalli thëjke po vishin a mputh pak. E nona keshke thëjke ani vish knashnë. Tani na jepshin ka pak pare, edhe janë nisëm mu bo shumë zuja. E u vesh shumë mirë, kitë na kishin lakmi. Sëda asoj ditën, na kanë lakmi shumë gra. Unë kur si kumë zgjedh dhe shnurët, kitë nana mi ka qitë. Do janë të martum, do janë kom beqarë. Po mu, asë që mani, ke kush është i martum e kush jo. Me rëndësi e kisha mu knash me ta në shtratë. Një herë të shkun shpim gucin i djallë, edhe i shkon te për bukur është. Normal që nuk e refuzova gjitha djallë dhe janë nisëm e pos kontakt. Ma vunë e mura vesh që i shkon i martum. Ah, zemra mu patë ndo, dhe të fesh, se u dashurova shumë ta. U koni vetë mi mashkull që më thirkën telefon e më vlerësëj kësi femër. Janisa me u dashuru në ta, ku një natë u shku, janisa me jashprej ndjenjat, edhe ajë mu njejtë. E më tha veç jo mi martum edhe ka më fmi se sonë të të kisha marë. E kish po mesajin gruja e ti, o më thirkë i gruja e vetë cilat zesë për më thonë. I thash më falë se e di që unë jëmë fajtore, po nuk e kom di që buri jo të shti martum. Thash më falë se nuk kam e shkru më kur me ta. Edhe pa të më lëndë që mos me shkru më, për ndryshe, kam i publiku mesajet në internet. Ma, kur s'kom gudzua s'me menua nej. Kom plët dash në urmë, edhe sidomos burat martum. Tash, mu kam su trupi me këtë jetë. Amo kejt fajtore është nona jam, se kjo s'ka dit më më këshilu me më duku që shduhet, po kejt më rapsht mi ka dhonë këshilat. Unë e pranoj, që jam bashkë femën e rrugës e madhe. Rrugën kërkuj cjallëshej për këtë punë, amo besam një që kejt i kësoj punë e ka veç mërzije dhe vuajtje, se kur rahat nuk je. Nuk e di, nëse keni na i këshilu më adhonë më kishin ndimu tepër, se po du me u tërhek për kësoj jetë, amo nuk po di se qysh me vepru.